Përshëndetje për gjithë shikuesit e emisionit Mirazh. Sot jemi në një prej lokaleve në Prishtinë, për shkak se është ditëlindja e Elabit, është edhe një vjetori i martesës së tij me Qendresën. Vllau i tij dhe njerëzit i tij afërm kanë organizuar një festë private ku ai nuk din kur gjë. Kështu që momenti kur të vjen Elabi, çu shka me reagu, kush ka me qenë musafir, çka kanë me sjell ata, cilat janë urimet e tyre dhe shumë çka tjetër, dish një historinë vazhdim. Në festën surprizë të Elabit edhe prambetës kam çiftin simpatik, zonën edhe Nikin. Qësh po kaloni sonte? Mirë shumë, faleminderit, u kënaqëm. Na u bu qepi që të pamë edhe ti këtu. Mirë shumë, faleminderit shumë për këtë intervistë. Sot është diçka ndryshe, se gjithmonë Elabi neve na ka bërë surpriza. Domethënë Elabi është njëri i surprizave, e sot po mundohem na krejt mja kthy Elabit, na mja bërë surprizën atina, se kjo punë nuk shkon gjithaj me na bërë neve. Kështu që besoj që ka më kënd interesant shumë. Tregom një që sa vite e njëh një Elabin, ku qysh një njëftu me Elabin? Elabin e një si kolegë të televizioneve, shumë mati, nuk e di sa, po ka shumë po. Mirë po, kur kemi fillu me najtë mas shumë ti me Elabin, ka qenë kur kemi shku në Turqi bashkë, duke që atëherë vetëm se i kemi lidhë ashtu edhe ma shumë e kemi lidhë shoqërinë, edhe jemi te për të afërt, kalujem shumë mirë bashkë. Po edhe një vjetorin e martesës. Qashtu, qashtu. Unë e Elabin besam në një që 20 vjetë gati. Elabin jemi shok para se me qenë me mediume dhe me... Kur kemi qenë studenta, kemi banu edhe bashk. Jo, kemi banu bashk, po kemi pas shokun e për bashkët që kemi banu. Gati si me banu, gjdo ditin ato ku, gjdo dit kena nejtë bashk. Që po buon 17 gati, prej vitit 2000-2001. Kështë që Elabit i uroj matë mirat e kësaj bote. Elabi shumë kolegëve të përfshi edhe mua dhe krejt njeve shumë herë nga ka vumë uni shumë mirë, nga ka ndimu në karierë, jasë zakoni shumë krejtve, pe e lojmë që jemi edhe shokë, po edhe anën tjetër, do me thonë, në dy anët Elabi e ka një zemër të bardhë, që e meriton më të mirat e kësaj bote, i urojmë që mos samaleti shkon që ndresës, për fundimi të ashi 7 zanis mas pari, edhe ju urojmë që të kenë sa ma shumë fëmi. Shalla kanë me pa sa ma shumë fëmi, edhe kanë me qenë shumë të lungë tonë. Kjo është urimi jam për Elabin dhe për Qendresën. Urimit i bashkan gjitë në atë krej që ka tha Neki, edhe i thomë Qendresës edhe Elabit ju duham shumë. Ju duham. Te për mirë, po më pëlqenë mas pari ambijente, që shë ka bo vetoni, edhe musaferë, këmë përqenjë shumë, bë, se u lidha, edhe normal, te, personalisht, edhe që ta shenë ato e prit Elabin, me nëzë po prasat, vëshpo këqyri kur po henë, po menoj, Elabit i dëshiroj krejt mirat, sepse a i meriton, e këmë cek edhe me një postim temin se, one nuk këmë taku njeri ma të zotin se Elabi, ma human se Elabi, ma të sinqer se Elabi, edhe jo vesh unë që e ndaj këtë menim, po menoj që krejt kush e një Elabin edhe kush ka bashkëpunu me Elabin e kanë të njëtin menim se une. Unë e du jashtë zakone shumë, e qmoj si njeri edhe i dëshiroj krejt mirat e botës. Tregom shkort takimin e parë me Elabin, që sa vjetë një? Nuk e kam shumë vjetë takimin e parë me Elabin, ashtë a mati, nuk e di që dhe vetë u konë. Jemi taku kështu adin spontanesht, qa po bëna e mirë pi televizionit që e na njoft, po Elabin e një anë ashta që një vjetë kështu ma shumë, po mrena një vite, do me thonë, na kara disa herë me bashkëpunu, po kur gjë nuk u konë bashkëpunimi jonë në për televizionit ose sene që ka na i kemi bosh, sa u konë ajo shpirtnore, familjare, edhe vlanë e Elabit, edhe bashkëshortën e Elabit, i kam te për zemër, edhe diqysh jena lidhë, shumë sepse a i njëhët si njeri pozitive, edhe onë e njëna si njeri pozitive, edhe qa jo, nga ka përputh atër, edhe diqysh jem shumë e lumëtën që onë jem shoqe
njona prej shoqeve ma të mirat lobit. Qashtu unë e konsideroj, po e di që edhe lobi e konsideron për mu. Falenderit, shumë je shumë e mirë. Falenderit, te je shumë e mirë, për që ato jam unë e mirë. Jo, te je shumë e mirë tani. Unë jam e mirë me njerëzit që janë të mirë. Me njerëzit që janë të mirë, unë se ekzistoj aty hesh. Unë e kokna njeri mirë. Po, për që ato edhe te edhe. Pra mbetës e kom rrëva kajtozën, rrëvë të regona, pëse nga ke bo blok? Po shqoni, në momentin që ti ki fëmit vogën, edhe shki ko mu përkushtu gjanave tjera, ti në janë një gazetuar, dyjer, trijer, shki ko, dikur du të mja bo blok. Kështë që kjo është arsye e me. Ja, po bloku heke, qysh not edhe heke, nuk anë, a ju të lash e marë. Kjo është një kërkim falje publike, apo? Gjithë qysh. Të regom qysh për kalën sonte në ditë lindje në lobe. Mirë edhe pse ka vite, ka vite, 2-3 vite, 2-3 vjetë ka që nësë kom dalë në nejat mëramjes, clubbing. Kështu që dje një mirë prapë u këthy, pse më ka mungu. E që sa vjetë një lobi? Nuk e di sakt, po prej fillimit karierës tem me muzikë, ka qenë një përkrasi imi edhe me të vërtit e falenderoj pak kufi. Jemi mish mas pari, ma ndej kolegë, kështu që labit ju uroj ditëlindjen edhe 100 vite tjera të lumë të ra dhe sukses e në punë. I bjen që në bas luftës, dhe me thonë, në bas vitit 2000, që atërë jëmë pomendoj jena po, kështu në përgjirime, labit është bashkë vendas si jemë, është i PS, faktikisht jena në gjovë, kështu, ma ndej, ja kem njësë edhe si shoqni, ma ndej labit filloj me moderime me ato që ta shëkom labin një mikë shumë të mirë, jena mishë shumë të mirë, edhe mbaj miqësin, me vjetë e ruj miqësin, edhe që e tash në përgëzime, në përvjetora, në për... Qëli është turimi e të sot? Së po di, jo vish për labin, po për këtë ta njerës që i konsideroj ma të dashën të mi, që thjesht jo vish si shok, po edhe si mishë, edhe që më ka ndimu gjatë së karierës shumë, po gjithashtu, na i kena ndimu labit, dërsa s'kisha pas fjallë, që am i thonë përveç urime, i kisha dëshiru gjithat njërat njëtë, që ka a i ka qefë mas shumë ti. Falemderit shumë. Shumë falemderit. Shumë urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime, shumë urime, shumë urime për ty, shumë bashkë, shumë urime. Falemderit shumë që shumë, a dhe du shumë, vetan falemderit, falemderit këtë për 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 këtë. Hëtë e me, ota, se më thikë, është në te Prishtina Veshënaj, të është qysh, të sonë dhe dhe orës te, të është Prishtina Veshënaj, të është jësë, sonë të kori, jo, kori. Tash pra në vetës e kam muj me thamë personajën e javës e cila u komentu shumë në përrijetës sociale përshkak një intervjistës që ka dhamë për emisionin tonë javën e kalume, ajo është Ariola Demiri. Mirë mbrëma. Qysh po njësh mas kejt aty në lojmeve të portaleve? Amo, pa e kom pritë se kam e pas shumë buj kësen, amo mirë, qëtë se ajo veçon një sen dhe vërtet, shumë mirë, shumë mirë. Kallëzëm që është më kalonë sonte edhe që sa vjetë një labin.
Labin, me Labin jena njoft pëthuj se një vjetë në shta, se njifemi, edhe është një ndër mishte mi matë mirë në Kosovë. Këto e ka dëshmue edhe për ftesën që më ka bo ndasëm, edhe një intervista, edhe do me thonë edhe sonte u dëshmu që jam një ndër personat që Labi i ka ma për zemër. Edhe shumë mirë, shumë mirë. Ishte një befasi për Labi, një surpriz, me ze prit atë momentin kur të vinë Labi. Cilë është urimi jëtë për Labin edhe për Qëndresën? Po, për të dy, sepse edhe Qëndresa është një njëri shumë i mirë, një femën shumë e mrekullueshme, edhe ju uroj të dyve një jetë gjatë, u plakshin bashkë, edhe ishalla Zoti i gëzosh ashtu që kanë zemra të dy. Noqa, si zakonisht, mirë, surpriza e Lovit në pëlqej shumë, i du surprizat, edhe kom qef edhe me shku mja vodi kuj surpriz, u knoqa shumë koleg, shumë artist, shumë mirë, seriosisht, pas kem pas nevoj për një gjatë tilë. Cili është urimi jëtë për Lovin edhe Qëndresën këtë rast? Për ja uroj Lovit ditë lindjen, ishala 100 vjetë mira me shëndet ma spari, ja uroj një vjetorin e martesis, edhe shumë shpejt e presim edhe bebushken e vogël. Faleminderit shumë. Faleminderit juve gëzuar. Shumë mirë po kalojna. Ftesa ishte mirë se ardhën, kuptohet me shoqni, me miq, gjithçka është perfekt. Çe sa vite e një Labin? Labin e një që shumë vite, besoj që nuk e di as se sa, po është njëri muj me thonë ma pozitiv, edhe me shpirtin ma të mirë, që krejt e stradës ju ka hapë dyrt, në televizioni ku do shaj u konë. Cilë është urimi jëtë për Labin edhe për Qëndresën këtë rast? Labit i uroj edhe një që i pranverat lumtura, që ndresës sa ma shpejt me lindë bebushin e vogël, pashtu i uroj edhe për vjetorin e martesës, i shala plakën bashkë edhe të lumtur, ashtu që shionë edhe tash. Vjetë tua po kalojnë, së mërzin të shasmak, jetë lumtur ke kalojnë, në jokë një përpashni, përshëndetje butrind për ty, për emisionin tëndë. Faleminderit që edhe ti sonë të pjesë e jona. Mirë shumë. Mirë shumë, u knaqëm, ju përshëndes edhe juve që keni marë pjesën këtë fest. Labit ju urojnë atë ditë lindjen, ishala i bënë 100 vjetë. Shqyrzote që ka kësi festa, takumi me kolegë tonë edhe u knaqëm bashkë. Urimi shkurtës? Unë e Labit, po ju urojnë edhe shumë vitet, lumë të rajë, ishala e ka shëndetin e mirë. Gjithashtu për ju rëj, sot e ka një vjetorin e martesës, gjithashtu për vjetori i kurorzimit, dhe është zoti me shumë pasars për Qëndresën, për Labin, gjithat mirat. A ju kujtohet takimi parë me Labin, cilin vete keni njoftu? 2002-ën, po dhe 2002-ën, po të shkurta, se kërështë për qatë i vit e njohim. Top Labin. Prej që i ka startu dëmonë me emision në Top Labin, prej atër e njohim. Po vite për bjën, dikon 7-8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 -
familjare me motrën e Lobit. Lobin e një me thonë drejtën për i motrës vetë, për Agnesës,
Kështu që gjithmonë kanë qenë raportet e mira dhe asnjëherë nuk kemi shkëput prej shoqërisë familjare. Është komentu shumë kjo pjesa që ki lidhje familjare, po cila është ajo lidhja, po na tregon? Thjesht lidhja shpirtërore, sepse unë jam gashëm Ramorit, aja ta e në pes, nuk jemi, do më thonë, me mbiamër, nuk jemi kur që familje, thjesht shoqëri. A po më tregoni qëfar dhurate i keni bostat? Halo, bile këm qëndë, mas qira fjalla. Halo, se këmë dhonë dhuratën? Pa i let jetë befasi se e merë vesh labi. One me do në drejtën kur që si kam pru. Plania jote. Kom ardhë vetë, mendoj që dhurata me e madhe është urimi. Falemderit shumë edhe knashtë në sotë. Falemderit, ndoshta nuk na i dhënohet labi, se s'kom pas kohë me blidhë dhurat. Kështu ka qenë krejt befasi për i shëqnis edhe mjafton që jemi sonë të bashkë, po knashtë. Faleminderit, gjithashtu kënaqshëm edhe ju, sa ju jeni mysafir. Më tregoni pse u vonut? U vonuam për arsye sepse ne vim nga Tirana dhe unë dje kam ardhur në mbrëmje nga Italia, nga Milano, edhe normalisht... Kjo ishte arsyeja. Pak rruga, pak femrat që duan të... Do më thonë ti për të lenë fojës? Unë gjithë. Publikisht? Publikisht, unë e kam fajnë gjithë morë. Tregoni që sa vite një një labin? Unë labin e njofë që kur kam ardhur në Kosovë pre 9 viteve për para, edhe e veçanta e labit është sepse me gjithë artistat ka një loja primiteti dhe dinamike që me të vërtet të bëm për vete. Cëllë është urimi jëtë? Atër, ne labin e njojmë shumë vite për para, po personalisht do të thotë gena që e njojmë prej 9-10 vjetë. Cëllë është urimi ju i sëtë për labin, për ditëlindje dhe për 1 vjetore në matë? Atër, labi të bëtë 100 vjetë, jetë të lumë të këtë, shëndet, të dy bashkë me qëndresën urime për vjetorin, u plakshim bashkë dhe urime dhe për ardhjen e fëmisë tyre të parë. Urime 20 vjetori, jo 20 vjetori. Urime 20 vjetori, urime 1 vjetori martesës, edhe urime së shpeti fëmija që presin, edhe sa më shumë gëzime dhe sa më shumë festa pa që. Sa më shumë fëmi. Keni pas ko për durata jo? Pare, vla, pare. Më mirë lek. Falemderit, falemderit. Ja kalof që mirë, falemderit. Qemi, atmosfera e mrekullueshme, grupi Fama dhe Buraku na kanë shkri, na kanë kënaqë sinqerisht. Pastaj dhe takimi me kolegë që shihemi ndoshta pak më rrallë përveç të xhirimet fund viti, domethënë që na mbledh. Kështu që mund të them është një mbrëmje e paharruar. Që sa vite një labin, atë kujtohet takimi i parë. Kam aq shumë vite që një me labin sa sinqerisht nuk po më kujtohet saktësisht. Përveç se kam qenë pothuajse në çdo edicion të emisioneve të ti, unë kam edhe një mik shumë të mirë, kështu që ka shumë vite që jemi bashkë. Cila është dhurata që i ke sjellë sot? A do ta tregoje? Është pak sekret. Okej, çfarë urimi ke sot? Së pari, gëzuar ditëlindjen Labush, Lapçe si të themu ndryshe. Uroj edhe 100 vite të lumtura me shëndet edhe me shumë suksese në gjithë karrierën tënde. Gjithashtu uroj që së shpeti t'i lindi një bebush i bukur edhe inshallah gëzohet me krejt mirat e botës, së bashku me qëndresën edhe me bebin. Ka shumë kohë kaluar, ti jetën më dole, për gjithmonë, a kjo zemë shumë të deshti, akoma vetëm ti shumë të dojë për ti.
Lab, tregom, a e ke ditë që kam e të bobe fasia, jo? Në fakt, e mujtë me vrejtë dhe me tonë edhe filimi që shke e jemi edhe pëse sot e thashtë edhe në mikrofon, kanë në shqitë pak, kapëtim të në vetë, a është sonte edhe unë qka, edhe Prishtina Fashion Night ma përshinë. Po, ju, me të tonë drejten, qëndresa bile momentin e fundit, më tha, okej, okay, nëse së ndihë që mirë përshka që kom pas ditë, në matë ngarkume, në mund shumë, përshka koleksionit për Prishtina Fashion Night të u bo gati, është tira e parë që marë pjesë, edhe më kapi krytë. Të ndite në gatë pa hongër bukë edhe më kapi krytë dhe po më të ta qërën dhe gjëmë ta, nëse nuk ndi është mirë, okej, okay, s'ka lidhje, e lojmë në më tonë dhe kur gjo nuk dalim. Po kjenë të insistoj këtë në kuon, jare, më s'ma po qështu se e lam për medale për komplet, dhe kështu që, jo, nuk e prita, mërdë mirë, falimderit prej atëdhes, që e ka organizu komplet, pastaj edhe vetonin që e mora vesh dhe më thonë që dytë kanë qenë iniciator kësaj nate, besoj që edhe uraj që vetonit dara ati shkon mbar shtëpia edhe vendi ku e ka hap, në nën tjetër atë dis e di vla e kam, s'kam ku e qaj, ishala kitë mirat e botës, po nina shumë mirë për shkak se poratona me njerës cilë me të vërtet po i di që tashë se këta mdojnë. Këta, ajo është më e rëndësishme edhe me thonë që deri sa i kam ftu shumicën e njerëzve e këta janë këtu, unë pëjdi që kush më dënë, ta mërë kështu, definitivisht me të vërtet. Okay. Tregom gjatë rrugës prej banesës dhe rikto, a ke pas na i dyshe mëse në diqka këta që e marrë vesh mës një tjetërit, kur vjen, labin, sa vjen, a ke vrejt na i sen gjatë rrugës? Unë përëtëm që para se munis, dhe më tonë një hape piva, edhe nuk shesha kur gjo, dhe më tonë, po qa shesha dhe më tonë edhe në stres, qka me vesh, as nuk qesha kur gjo, për me vesh, edhe kur i pa makinë, dhe më tonë, veç më da për shtypje se vetoni, në me vetoni t'i komptonë që ndështë a dalim son të vim, po hajde se kuzhina po mshelet, edhe kuzhina po mshelet, e vetoni non dhe gjyzi, që është smeke në kry, abden, po, abden, po jo kështu me thonë ta mën definitiv që okej, okay, po më shkon mendja që po mbode qka, se të tanë e din që unë nuk jam një njeri që i du qa shumë surpriza. Flasim pak edhe për shtazanin e qëndresës është në muaj të fundit, në shtanjaf të fundit, ma mirë me thonë, të regëm që shpjecë dhe s'ke dija ke zbulu gjinin e bebës ajo? Në fakt po, e kom të regu, dhe me tonë edhe tek Instagrami sëtë ku e kom postu veç, ku e kom falendru dhe që ndrezen se përshkak që është edhe për vjetori jo një martesës, që qërë zoti përna përmbledhë të ja me një vajzë, po rëj edhe po besoj që që ti shkon edhe kjo mujë, dhe me tonë i mbarë, përshkak se nëntori është, fundi nëntorit është, dhe me tonë afati fundit, si pas mjekve, se nuk i dijet, ajma ma ki del ma herë dhe ma vonë, si dijet, po kështu, goksuja i ka thonë që më pun nëntorit, po besoj dhe po uroj që të vjen shëndosh e mirë, unë prej fillimit, gjithmoni kom thonë që në të qik, nuk i di se qik ati unë për prendë. Okay. A keni vendosë për amëra jo, më besoj që keni vendosë, po të regonë na bilet diçka ekskluzive, se? Për të rënë tjedin që unë i mbaj pak gjonat për veti, është një amën që më ka dashtë pak me ullumtu edhe me gjetë, e kom lidhë shumë mirë, për shtatët shumë, mu po më flenë shumë edhe momentin që i kom të regu gjithë miqve të mi, në fakt, ju ka pëlqy. Ta të regoj jashtë të kamerës, nuk isha dashtë, për shkak që ka kohë, dhe më thonë, derin fund nëntorit, edhe nuk isha dashtë që me janë dëgju diku tjetër, për shkak se kom hek shumë, që mos më ndëgju kjo emën diku tjetër, për shkak se të edin më njëherë të tojnë jamur emnin e vajzës këtina, po asaj, kështu që kisha dashtë me lonë si surprizë, edhe në fund besoj që jo pëlqaj, unë të kalzoj të jashtë të kamerave veç, veç jo me po publik. Okay. Falenderit shumë Lab, edhe urime ditë lindjen, urime edhe një vjetori i martesës, edhe pepresim bebin më ardhë, sa ma ishnosh. Dash zote, edhe dash zote që gjdo njeri që nuk ka fëmi, dash zote t'ja jep edhe ta ketë një fëmi ofër vetët s'paku. Dash zote që kanë njëre matë mire në të mundshëm, edhe që ndresa t'jetë mirë si parim kryesor, pasaj edhe ajo artë jetë që është mas mili. Unë për falenderoj edhe ty për punën që po e bënë, për respektin që e të regënë, edhe për labin, për edhe për që e ki të regu për një kafe me labin, edhe
për punën që e bën në anën tjetër, qoftë tek Mirazh apo qoftë edhe tek Artitet Shqiptar. Klum ty, mos u ndal, mos u dorëzo, për shkak se po dorëzove ta hëngërot ta bishtin. Faleminderit shumë. Faleminderit.